Si ushqim kryesor për menin tuaj të nesërme, ju propozojmë të përgatitni një specialitet turk. Bëhet fjalë për specialitetin Imam Bayaldi. Për përgatitjen e kësaj recete për 4 persona, ju nevojiten këto prodhime. 5 domate të mavijosur, kaçkavall me rende, domate, speca të freskët, majdanos francez, një kokër qep, vaj për ushqim, kryp dhe piper. Koha e duhur për përgatitjen e kësaj recete është 30 minuta. Ushqimin do ta përgatitë mjeshtria e angazhuar në tryezën tonë. Specialiteti Imam Bayaldi është ushqim turk. Emrin e ka marrë sipas një njeriu të shenjtë musliman i cili shumë e ka dëshiruar këtë ushqim dhe sipas disa të dhënave, një ditë pasi është ngopur shumë nga ky ushqim, i ka ratë të fikët. Në përkthim bukfal në gjuhën shqipe, ky ushqim do të quheshte imamit i ka ratë të fikët. 5 domatet fillimisht i lajmë mirë, i presim në dy gjysma sipas gjatësisë, me lukë supe u ahjekim brendësinë të gjitha gjysmave dhe brendësitë e tyre i lëm anash. Në ndërkohë në tavë fusim vaj për ushqim që të nxehet. Kokrën e qepës e presim në pjesë të imta. Brendësitë e domateve të zeza i presim në pjesë të holla, të cilat pastaj i presim në shkopin të hollë. Tavën në të cilën më parë futëm vaj për ushqim, tash është nxehur dhe në të i përzhitin gjysmat e domateve të mavijosura. Gjysmat e domateve që janë gati, i vendosim në tavë në të cilën pastaj do ta bëjmë specialitetin. Qepën e imtësuar e përzhitim në tavën që më parë i përzhitëm gjysmat e domateve të mavijosura. Specët i presim në pjesë të vogla. Fillimisht i presim sipas gjatësisë nga të dyja anët e më pas i presim në pjesë më të vogla me gjithë brendinë e tyre. Qepës e cila përzhitet i ashtojmë edhe specët e imtësuar. Gjatë kohës së përzhitjes ne e përzijem tavën. Domateve u aqerojmë lëvorën, e ndërkohë masën prej qepeve dhe specave e kriposim sipas e shije son dhe e përzije mirë. Më pas i shtojmë shkopin të domateve të mavijosura që të përzhiten në tavë. Domatet e qëruara i presim në pjesë të vogla, i vendosim në një enë të veçantë dhe i lëmë anash. Tavën në të cilën përzhiten qepët, specat dhe shkopind prej domateve të zeza, e përzijem dhe pastaj e mbyllim me kapak dhe lëm që masa të qëndroj ashtu. Më pas e presim majdanozin francez në pjesë të imta, e fusim në enë dhe e lëm anash. Masës e cila përzhitet në tavë, i ashtojmë edhe domatet e imtësuara, me çka vazhdojmë të përzijem e më pas e shtojmë edhe majdanozin e imtësuar. Masës i shtojmë edhe piper dhe kryp sipas shijes. Me këtë, masa me të cilën do t'i mbushim domatet e mavijosura është gati. Gjysmat e domateve të mavijosura i mbushim me lukë supe. Më pas u qesim edhe kaçkavall me rende. Mbi kaçkavall qesim edhe pak majdanos francez të imtësuar. Marrim një domate të cilën e presim në pjesë. Me ato pjesë të domateve, i mbulojmë gjysmat e domateve të mavijosura dhe mbi ta qesim pak majdanos francez të imtësuar. Në fund, domatet e mavijosura që i kemi prerë në gjysmë, i lyem me vaj për ushqim dhe tavën e fusim të piqet në furën që më parë është nxehur në temperaturë prej 150 gradë Celsius. Pasi që e fusim tavën në furë, atëherë rrisim temperaturën në 250 gradë Celsius.
pas 10 deri më 15 minutave, specialiteti Imam Bajaldi është gati. Gjysmat e domateve të mavjosura që janë gati, I vëmë në enën që do t'i shërbejmë. Për dekorim, përdorim catufa majdanos francez dhe pjesë të karotës së freskët, të cilat I rendisim sipas dëshirës sonë.